Kreshnik Spahiu publikon foto nga një pikë karburanti në Gjermani dhe bën parashikimin e frikshëm. Kreshnik Spahiu ka publikuar foto në një pikë karburanti në Gjermani ku tregon se çmimi naftës është 2.52 euro për litër. Ai thot se në Gjermani çmimi naftës është rritur me 220%. Spahiu thot se sipas ekspertëve çmimi do të shkojë 7 euro për litër, por parashikimi më i keq është se nuk do të ketë fare naftë. Gjermani, kriza nuk ndalet. Nafta 2.52 euro baras me 3.100 lek, në ver ishte 1.1 euro, rritja 220%. Si pas ekspertve, nëse lufta vazhdon, çmimi do të shkoj 7 euro, por kjo do tjetë e keqja me vogël. Parashikimi është që zot ketë fare naft në për pika karburanti, shkruan Spahiu.